Tashmë shumë vjeçare që sa vjen e konsolidohet çdo ditë më shumë, Bashkia Fier organizon ceremoninë e ngritjes së flamurit amerikan për të shprehur mirënjohje dhe vlerësim për këtë mik të shqiptarëve dhe mbar popujve kudo në botë. Jo pa qëllim kjo ceremoni është postuar këtu, pasi ka dhe një motiv tjetër, inaugurimi i bustit të një prej figurave më emblematike, politikanit dhe ish ambasadorit amerikan Richard Holbrooke, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për vendosjen e paqes në Ballkan. Ftoj kryetarin e bashkisë dhe përfaqësuesin e misionit diplomatik të paqes për të zbuluar bustin. Thank you.
shënuar miq. Për Amerikën sot është ditë e shënuar, 239 vjetori pavarësisë fondare, e cila i hap rrugën e suksesshme të formimit të një bashkimi kooperativ. Të shumë janë miq tan në këtë tokë të largët, mike të përhershme të Shqipërisë. Klivelandi është nga vatrat më të ngrohta, ku ne jemi ndjerë si në shtëpinë tonë. I kam ende të freskëta në memorien time festimet e 28 dhe 29 nëntorit në këtë vend. Kam ndjerë krenari dhe respekt të pakufishme kur është ngritur në rrëshëshin kryesor të Klivelandit flamurin shqiptar. Po aq krenar jam ndjerë edhe kur është pagëzuar me emrin e shqiptares Nën Tereza në një nga rrëshëshet kryesor të Amerikës. Sot një pjesë e kësaj toke dhe kontributit të diplomacisë amerikane po e sjellim pikërisht në Fier. Flamuri kombëtar i Shtetit Bashkuar po përmbledhet në të shesh për të kujtuar me nderim e respekt miqësinë e madhe që lidh dy vendet tona mike. Por këtë ditë ka edhe një motiv tjetër, nderimin dhe kujtimin e një prej figurave më emblematike dhe mik të gjithë shqiptarëve, ish ambasadorin amerikan Richard Holbrooke, i cili do të mbahet mend për diplomacinë e tij të palodhur, dashurinë dhe kontributin që ka dhënë për paqen në mbarë botën. Holbrooke ishte një veteran 69 vjeçar i suksesshëm në politikën e jashtme. Suksesi i tij mbështetej në prekësinë dhe në efikasitetin e përdorimit të peshës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai ishte një njeri praktik që nuk fliste nga zyra, por dëshironte ta prekte vetë realitetin. Ishte kurajoz me vizion të qartë e strategjik dhe vendosmëri legjendare. Me një karrierë që alternoi mes ekzekutivit financiar dhe diplomacisë. Richard Holbrooke, njëri si arkitekti i marrëveshjes së Daytonit në vitin 1995, që i dha fund luftës trevjeçare në Bosnjë, strategjisë më të mërshme të Evropës që nga lufta e dytë botërore. E me ti lidhet më së shumti me Kosovën, njërin e saj, por edhe me gjithë shqiptarë e ku do ndodhën. Pikërisht në kohën ku Kosova ndodhej në zinxhirin e taksave agresor të Serbisë dhe pasionin e luftës shqiptare, erdhi në misionin e tij të shenjtë Richard Holbrooke, emisari i presidentit Clinton për Ballkanin, i cili solli me vete shpresën dhe besimin për shqiptarët që në sy të botës po përjetonin ferrin. Me angazhimin e tij personal, emër qeverisë amerikane udhëtoi në zonat më të rrezikshme, duke dhënë një kontribut të madh në ridimensionimin e domosdoshmërisë së zgjidhjes së çështjes së Kosovës si kusht kryesor për paqen dhe stabilitetin në Ballkan. Në fund karrierës së tij të gjatë dhe të shkuar, punoi papushim për Afganistanin dhe Pakistanin në ndjekje të paqes dhe stabilitet në rajon. Ai e dinte se historia është pa parashikueshme dhe për të mbrojtur sigurinë tonë duhet përballemi me konfliktet në vende të larta dhe se alianca transatlantike mbetet e domosdoshme. Miqt gjithmonë besohen, por ata më të mirë i nderojnë pafundësisht. Dhe Richard Holbrooke ka mbetur në kujtesën tonë i pavdekshëm. Ai do të mbetet heroi i diplomacisë. Ju faleminderit. Të nderuar qytetarë të Bashkisë së Fierit, të respektuar struktura politike institucionale kësaj bashkie, të respektuar struktura politike institucionale në nivel vendi, në nivel shteti, nderuar zëvendësministër, shumë i respektuar ambasador i Kosovës në Republikën e Shqipërisë, të ndëruar udhëhes të misionit diplomatik për poqe prosperitet, Zotë Hysa me bashkëpunëtor, ju strukturat tjera dhe praneshëm të tjerë që jeni sot prezent këtë eveniment shumë të rëndësishëm me rastin e zbulimit, bustit, ish diplomatit amerikan apo bulldëzhëri diplomacisë amerikane Richard Holbrooke. Vërtet jam shumë i respektuar që jam sot mesin e juaj, edhe në cilësinë e kryetorit komunës, edhe si mik i vjetër i asaj kohe, edhe si njëri që kom taku ish ambasadorin amerikan kur më vështirë, në atë kohë kur vërtet Kosova përpolitej me luftën për ekzistencë, puliria, vdekje, dhe vërtet diplomacia amerikane ishte ajo që u gjen më sofër në Kosovës, por zëri më këmbgulës ishte ai diplomati Richard Holbrooke. Nuk mundemi sot përkujtojmë diplomatin Holbrooke pa përkujtuar edhe gjithë ata anëna gjigant diplomacisë botërore që vërtet e sjellën me vendimet e veta drejta bashkë me luftën e drejtë ushtrisë ndërtore të Kosovës me bashkëpunimin e madh bashkë me shtetin nën Shqipërinë, si presidentin Clinton, kryeministin Blair, Wesley Clarkun, generalin
Vilem Vokirin, shefin e misionit të SBE-s, e të tjera personalitetet që vërtet i bëjmë nderë edhe sot pasi janë të gjithë gjallë me vendosjen e boostit, diplomatit, ishtë diplomatit Amerikan Richard, ato të duke edhe në Fier. Për arsye se në vidi është vendos dhe ne kemi pas shumë arsye që ta vendos me për atë dhe më shumë janë mirë njësë sekretori komunës vitijës dhe njëri prej kretorve të komunëve të Kosovës, në nëndë institucionet të Kosovës, sot ju falenderaj që keni vendos në Fier, se me këtë përshkërbleni gjithat mund, gjithat politik dhe diplomaci ndërkomtore si shenë respekti për ndimin që kanon Kosovës në veçantim shpirimin e saj. Prandaj sot, sidomos me rastin e 4 korrikut, ditës pavarësisë shtetit më të madh dhe më demokratik në botë, shqiptare, edhe më e rëndësishme se po vendoset ky bust apo po shpalëset këto. Sot Fieri edhe Vitinja mendoj se po bën një bashkëpunim edhe një binjakzim natyral, për arsye se tash kemi bustin e Richard Holbrooke-ut edhe në Viti edhe në Fier. Pra do më lejeni të përshëndes iniciativën e kryetorit bashkisë edhe këtij që është aktual, po t'i uroj edhe kryetorit sapo zgjedhur dhe t'i uroj edhe zgjedhjet e mira që keni kalu para pak kohësh në Shqipëri. Të nderuar deputet, i dashur kryetari i qarkut Fier, i dashur kryetari i bashkisë Fier, i dashur kryetari sapo zgjedhur i bashkisë Fier, të nderuar miq, shefi misionit diplomatik në Republikën e Shqipërisë Hysa, i nderuar ambasador i Republikës Kosovës në Republikën e Shqipërisë Ladrovci, të nderuar pjesëmarrës, zgjedhja e kësaj dite 239 vjetorit të themelimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është një zgjedhje e mençur për të organizuar këtë aktivitet. Gjithashtu është një zgjedhje e mençur që vendoset busti i Richard Holbrooke, atij diplomati të shkëlqyer të administratës Clinton, që ishte domethënës dhe vendimtar në çështjen e pozicionimit të Shteteve Bashkuara të Amerikës ndaj politikës në rajon. Duhet kuptojmë që Richard Holbrooke, si një nga protagonistët kryesorë të administratës së Departamentit të Shtetit drejtuar nga Holbrooke, ishte ai i cili kuptoi qartazi dhe mirë se interesat gjeostrategjike të Shteteve Bashkuara të Amerikës përputheshin me interesat gjeostrategjike të shqiptarëve në rajon dhe prandaj me këmbgulje, me zgjuarësi dhe me guxim bëri atë që u pa nga gjithë bota kur kontaktoi hapur me ushtrin shqiptar të Kosovës duke e konsideruar atë përfundimisht si një faktor politik të rëndësishëm për vendosjen e fatit të Kosovës në ato vite të vështira kur shteti serb i drejtuar nga Miloševiçi kishte ndërmarr politikën e pastrimit etnik të masakrave masive dhe natyrisht një politike që cënonte edhe jetën e fëmijëve dhe të grave në Kosovë. Kështu që dua të falenderoj këtë iniciativë të shkëlqyer të Bashkisë Fier dhe të misionit diplomatik në Republikën e Shqipërisë për ngritjen e këtij busti. Është një nder i madh që i bëhet Fierit, është një memorie që do të mbetet gjithmonë këtu, në fundit edhe për të përcaktuar një raport veçantë që ka Fieri me Kosovën, por edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne gjithmonë kemi konsideruar Fierin si një Shqipëri të vogël, sepse këtu janë nga gjitha krainat e Shqipërisë dhe natyrisht ka një komunitet kosovar shumë të rëndësishëm, i cili shërben integrimit, mirëkuptimit, konsensusit jo vetëm në nivelin tonë shtetëror, por në nivel kombëtar. Prandaj dua ta theksoj edhe një herë rëndësinë e këtij evenimenti që kryhet sot nën kujdesin e bashkisë dhe të misionit diplomatik. Uroj që miqësia me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Republikës së Shqipërisë të jetë një miqësi e përjetshme. Unë jam i bindur për këtë gjë, por dua që në këtë rast të jemi mirënjohës gjithë atyre që vendosin nga një gur në këtë ndërtimin e kësaj miqësie, siç është edhe ky bust sot. Faleminderit gjithë. Të nderuar bashkëqytetarë, të nderuar kolegë, të nderuar miq. E gjej me vend dhe mos duke mendoja që mund të mungoja në këtë event kaq të rëndësishëm për simbolikën që mban. Nuk është e rastishme as ky bust këtu dhe ky flamur këtu. Jemi sot dhe ndihemi të gjithë të lindur në katër korrik. Është kombi kampion i demokracisë që rezatoja shumë nga Washingtoni te Obama.
Dhe për ne shqiptarët, pa tjetër që në të ditë, duhet përmendim se s'bën presidentin Wilson, me pikat e tij të famshme në konferencën e paqes, që sankcionoi pavarësin përfundimtare të Shqipërisë, një kampion i mbrojtjes së kombeve të vegjël. Rolin e jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara gjatë luftës së dytë botërore për të mbrojtur pavarësinë e Shqipërisë. Në mënyrë simbolike, duke kontrolluar koleksionin tim, gjeta këtë zarf të ditës parë amerikan. Këtu kemi flamurin shqiptar dhe flamurin amerikan në kohën e dytë botërore. Kuptohet pas simbolet e diktaturës, sepse ishin përpara. Dhe në atë kohë, gjatë luftës së dytë botërore, Shtetet e Bashkuara kujdeseshin dhe kishin vëmendje të jashtëzakonshme për Shqipërinë. Pra, sot me të drejtë ne fjerakët dhe shqiptarët ndihemi krenar që të kemi një përfaqësues brillant të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që së bashku me zonjën e nderuar Holbrooke bën aq shumë. Bën aq shumë duke na dhënë një nga dhuratat më të jashtëzakonshme të këtyre 100 vjetëve të shtetit shqiptar, duke na dhënë pavarësinë e Kosovës. Duke i dhënë një dimension të jashtëzakonshëm kombit shqiptar. Prandaj ndihemi të nderuar që sot kemi në mesin ton në mënyrë simbolike dhe këtë përfaqësues të denjë të atij kombi kampion të asaj demokracie. Ju faleminderit. Duke e parë këtë bustin e Idriz Balanit, dhe me këtë rast shkruaj ta falenderoj dhe atë për këtë punë shumë të mirë që ka bërë, mendja na shkon tek lufta e Kosovës. Dhe na bën që të kujtojmë se pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa presidentin Clinton, ne nuk do ta kishim Kosovën e lirë që kemi sot. Dhe paqja në Ballkan nuk do të ishte vendosur, dhe drejtat e shqiptarëve nuk do të ishin vendosur, dhe ardhmja e çështjes shqiptarëve nuk do të ishte vendosur në këtë mënyrë siç u vendos. Prandaj, në të gjithë këto raste dhe sot, ne i përvojemi me respekt dhe nderim të thellë dhe me falënderim të thellë mbështetjes historike dhe të pazëvendësueshme që Shtetet e Bashkuara i dhanë popullit tonë dhe veçanërisht popullit Kosovës. Marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara janë të shkëlqyera dhe marrëdhëniet e qeverisë sonë me qeverinë e Shteteve të Bashkuara është e shkëlqyer dhe janë të shkëlqyera. Ne gjithmonë nuk do të përsërit, por thjesht do t'i bashkojmë konsideratave që dhanë parafolësit këtu, kemi qenë të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara në momentet më decizive të historisë. I përmendi Kosmaj disa nga momentet më të rëndësishme të kësaj historie, por edhe në historinë e re të Shqipërisë, në demokracinë e këtyre 25 viteve, Shqipëria është ndihmuar në mënyrë vendimtare nga Shtetet e Bashkuara. Është ndihmuar në mënyrë vendimtare në vendosjen e demokracisë, në pranimin e saj në NATO, në vendosjen e standardeve të një qeverisje të pranueshme për qytetarët e vendit e kështu me radhë. Prandaj dhe sot, në ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne urojmë me zemër popullin amerikan ta gëzojë këtë ditë të shquar të historisë vetë. Sigurisht që unë dëshiroj gjithashtu të them se për te marrëdhënieve të shkëlqyera që ne kemi, presim edhe një nivel më të mirë të marrëdhënieve dhe shkëmbimeve ekonomike.
sepse shkëmbimet tregtare dhe marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve tona janë shumë më poshtë pritshmërive dhe nivelit të miqësisë dhe nivelit të bashkëpunimit të vendeve tona. Prandaj me punën e përbashkët të gjithëve, ne shpresojmë gjithashtu që të përmirësohen këto marrëdhënie ekonomike, ashtu siç presim, mirpresim dhe shpresojmë që të rriten edhe investimet amerikane në Shqipëri. Faleminderit, faleminderit gjithë. I nderuar zoti Zeqaj, i nderuar kryetari i zgjedhjes bashkisë së Fierit zoti Subashi, të nderuar deputet, të nderuar miq, të ardhur nga Kosova dhe vizat tjera shqiptare. Të nderuar pjesëmarrës, është një nder dhe privilegj i veçantë për mua që në emër të komunitetit shqiptar amerikan të Clevelandit në Ohio të përshëndes këtë ceremoni për 239 vjetorin e shpallës së pavarësisë së SBA-s, si dhe zbulimin e bustit të arkitektit Balkanit, diplomatit Richard Holbrooke. Në këtë rast, unë dëshiroj të juroj gëzuar ditën e pavarësisë të popullit amerikan. Kombi shqiptar historikisht ka treguar dhe tregon se virtytin e minjues si një vlerë njerëzore e ka pasur dhe do ta ketë. Prandaj në mënyrë të veçantë, ne nuk do të harrojmë mikun tonë të madh, Shtetet Bashkuara të Amerikës, për ndihmën e jashtëzakonshme që na ka dhënë dhe vazhdon t'i japë për kombi shqiptar. Ne nuk do të harrojmë vitin 1999, kur forcat e NATO-s me insistimin e presidentit Clinton ndërmorën ofensivën ajrore kundër forcave militare serbe, gjë e cila bëri që për një kohë tepër të shkurtër të largojë një herë për gjithmonë Serbinë dhe genocidin serb nga trojet shqiptare të Kosovës. Ne nuk do të harrojmë disa momente dështira për kombin tonë, si ato të viteve pas luftës së parë botërore, kur Shqipëria rrezikoi të coptohej edhe më shumë se coptimi i vitit 1913. Ishte presidenti Wilson ai që frenoi coptimin në teshën të trojeve shqiptare dhe formuloi parimin: asnjë popull nuk duhet lihet nën suverenitetin në të cilin nuk dëshiron. Edhe ne që jemi sot këtu duhet ndjehemi krenar për këtë mik historik dhe të fuqishëm në vendin tonë. Në qytetin e Clevelandit dhe rrethinat e tij jetojnë mbi 10.000 shqiptar, të cilët janë integruar dhe integrohen vazhdimisht në jetën amerikane. Një nga arritjet e komunitetit ton ka qenë binjakëzimi i qytetit të Clevelandit me qytetin e Fierit. Ky binjakëzim deri në ditën e sotme ka qenë në nivele kulturore dhe shkëmbim eksperiencave midis drejtuesve kryesor të bashkisë Fierit dhe drejtuesve të bashkisë Clevelandit. Binjakëzimi i cili është thirrë dhe në shkëmbim eksperiencave në arsim, kulturë dhe ekonomi. Në sajtë punës vazhdueshme të komunitetit ton dhe drejtuesve të bashkisë Fier, po punojnë dhe shpresojnë që shumë shpejt të kemi dhe investitor amerikan nga zona Clevelandit, qytetit e Fierit dhe më gjerë. Një tjetër arritje e komunitetit shqiptar amerikan të Clevelandit është shkritja e kopshtit kulturor Nën Tereza në parkun Rockefeller në Cleveland në vitin 2012. Ky kopsht ka në qendër të tij bustin e një prej figurave më të shquara të kombit ton, Nobelistes Nën Tereza. Ky kopsht për ne shqiptarët e Clevelandit është një Shqipëri e vogël në SBA. Në zonën e Clevelandit jetojnë mbi 120 nacionalitete dhe më mbruar kodë fundit dhe konsul dënderi i Republikës së Shqipërisë në Ohio. Komuniteti shqiptar amerikan i kryetarit bashkisë zoti Zeqaj për këtë ceremoni festive që po zhvillohet sot këtu për nder të 239 vjetorit të shpallës së pavarësisë. Misioni diplomatik i paqes dhe prosperitetit ka qenë bashkëruri organizatori i kësaj ceremonie dhe grup. Të nderuar miq, të nderuar qytetarë të Fierit, i nderuar kryetar Baftjar Zeqaj. Ju faleminderit shumë që sot me këtë veprimtari i hapot dyert e qytetit Fierit, supermenit amerikan Richard Holbrooke. Ndihem vërtet krenar që jam sot para jush për këtë gest kaq minioz që keni bërë nda një gigant të diplomacisë amerikane. Ju faleminderit. Falenderoj në veçanti komunitetet vendase të Fierit, falenderoj komunitetin e Kosovës, komunitetin e Çamurisë dhe gjithë drejtuesit e bashkisë dhe gjithë miqtë e tjerë që bën të mundur që sot të jemi të mbledhur bashkë në një ceremoni kaq të bukur për të respektuar ata që na kanë respektuar gjithmonë. Më shumë se 100 vjet presidentët amerikan dhe strukturat diplomatike të Shteteve Amerikane, Departamentit të Shtetit janë përpjekur që Shqipëria të jetë një vend i pavarur dhe i respektuar siç është sot. Po ashtu dhe Richard Holbrooke dhe gjigantët e tjerë të diplomacisë amerikane janë përpjekur që edhe Kosova të marrë një status veçantë si vend i pavarur, një lloj si Shqipëria. Pra, ne sot gjetëm rastin dhe u kthyem në njohje. Sot ju dhe ne së bashku
i dham të drejtën e qytetarisë Richard Holbrooke-ut, duke i dhënë pasaportë artistike shqiptare. Një veprim të tillë e bëri edhe Kosova pak muaj më parë. Sot kishim këtu edhe kryetarin e komunës Vitiz, i cili po të njëjtën veprim e bëri disa muaj më parë, duke i hapur dyert e Kosovës, duke i dhënë qytetarinë e Kosovës Richard Holbrooke-u, ti giganti të diplomacisë amerikane. Një respekt të veçantë kam për skulptorin Idriz Balani, një nga skulptorët tanë më të mirë, skulptor që di të bëj vepra nga më të bukura, nga më realiste, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë. Shikoni me sy tuaj se çfarë vepër të bukur ka realizuar, një realizim artistik i shkëlqyer të një vendimtari, të një diplomati kaq të madh që respekton e gjithë bota. Është nder i veçantë për mua të aftoj Idrizin të thotë dy fjalë para jush, ta njihni dhe atë si një nga figurat intelektuale shqiptare. Idriz Balani. Nderuar pjesëmarrës, nderuar zotrin deputet, nderuar zoti Zeqa, nderuar zoti kryetar i ri i bashkisë, ne artistët figurativ na quajnë edhe artistët me mec, masi veprën e punojmë në heshtjen tonë, brenda studios dhe nxjerrim që ta lexojnë njerëzit për cilët bëhet. Dhe e kemi masi të vështirë që të flasim, por unë të flasë vetëm diçka të vogël nga ana profesionale. Me Richard Holbrooke, do figurën e tia, unë jam njëjtur që në periudën e luftës Kosovës, sepse ishte një ndër politikanës pikatës. Dhe kur u besua nga ana e misionit diplomatik, u futa shkëtova më tej. Atëherë kisha për detyrë të zbërthenja karakterin e tij, jashtëmërinë, psikologjinë, plastikën, dhe mendimin e madh të këtij personaliteti. Jam përpjekur të jap këto. Sa mirë dhe sa bukur këtë do ta vlerësoni ju. Ta gëzoj Fierin, ta gëzoj këtë vepër të mëshirshme. Faleminderit. Faleminderit. Një falënderim të veçantë le të japim nga ky takim ambasadës amerikane, ambasadorit Donald Lu dhe stafit të tyre që na përshëndetën, por ishte e pamundur për të marrë pjesë për vetë aktivitetin, sepse janë dërguar komplet stafi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, ata na dërguan një përshëndetje me shkrim për këtë veprimtari. Një përshëndetje veçantë le të japim për Departamentin e Shtetit, i cili po ashtu na ka dërguar një letër urimi për këtë aktivitet. Në veçanti, po ashtu edhe përfaqësues të Kongresit Amerikan na dërguan letër urimi për këtë aktivitet. Nga qendra, nga Organizata e Kombeve të Bashkuara ka ardhur një mesazh urimi për misionin diplomatik Bashkinë e Fierit dhe në veçantë për figurën e Baftjar Zeqaj, doktor Baftjar Zeqaj, doktor i Akademisë së Paqes së UKB-s, i cili është një nga personalitetet më të nderuara të Fierit, por është edhe pjesë e strukturave të Akademisë së Paqes së UKB-s dhe të misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim. Ftoi këshilltarën ton Arba Bërtica për të lexuar mesazhin që vjen nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për kryetarin Baftjar Zeqaj. Është një kënaqësi e madhe për mua të drejtohem përmes kësaj letre vlerësimi për angazhimin tuaj dhe përpjekjet tuaja si intelektual, si kryetari Bashkisë Fier dhe si ambasador nderit i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet. Për çështje tematike për njerëzimin të mbështetura nga Kombet e Bashkuara. Fatkesisht, është pamundur për mua të marr pjesë në ceremoninë e vendosjes së bustit të ambasadorit të art amerikan Richard Holbrooke, midis të tjerësh dhe ambasadori i Kombeve të Bashkuara. Në Fier Shqipëri, megjithatë, ndjen krenar për angazhimin tuaj të madh dhe kontributin e çmuar që po jep në përvlerësimin e këtij personaliteti kaq brillant të diplomacisë botërore. Unë kam shurtuar biografinë tuaj dhe me të vërtetë jam frymzuar nga aktiviteti juaj si administrator komunitetesh, lider politik, intelektual, misionar paqe, figur publike, filantrop dhe veçanërist i përfaqësues i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, institucion ndërkombëtar i përkushtuar ndaj çështjeve qytetare dhe sociale që ndihmojnë komunitetet shqiptare e ballkanike në rrugën e tyre për paqe dhe prosperitet. Dëshiroj të shpreh përgëzimet e mia më të ngrohta në emër të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për luftën e trafikimit njerëzor, si një misionar paqe gjatë një kohe kur bota është e prekur kudo nga krizat ekonomike, mjedisore dhe politike, që shkaktojnë varfërinë, dhunën, krimin, të cilat rezultojnë në abuzim dhe trafikim njerëzor.
Ju jeni me të vërtet një qytetar i shuar i shoqërisë civile, të komunave të bashkuara dhe një ndjekës i përkryer i parimeve kryesore dhe objektivat të zhvillimit të një vjeçari të komunave të bashkuara, të cilat sjellin paqe dhe prosperitet në vendet në zhvillim si Shqipëria, gjithashtu edhe në Ballkan, Evropën Lindore dhe Bashkimin Afrikan. Si një partner i shoqërisë civile të DMPP, Organizata e Komunave të Bashkuara për luftën e trafikimit njerëzor, ju falenderon për frymën tuaj humanitare dhe ju uron suksese të mëdhenjshme në jetën dhe punën tuaj. Me respekt, Dr. Kerry Lee Peterson, president i Organizatës Komunave të Bashkuara për trafikimin njerëzor. Faleminderit. Një duhet rokitje të veçantë për Baftjar Zeqaj. Edhe njerë një falimderit, ndihem krenar që sot jam para jush dhe për ullja me respekt para një komiteti kaq të shkëqyer të bashkisë Fier. Falimderit. Thank you.
shqipërimoj tungja teta.